Edhe syri gënjehet, nga Ibrahim Abedini, poeti strugan. Syrin s'e gënjen një film dashurie, një fotografi e zhveshur, një portret bukurie apo dhe një grua e ngjeshur. Syrin s'e gënjejnë disa pika loti, një shikim drejt qiellit kot së koti ose kur ka dalë ylberi se është vrenjtur moti. Syrin s'e gënjejnë as gjërat me vlerë, as festat e majme me gotat me verë, as edhe kur fryn erë në të ngrohtën pranverë. Syrin s'e gënjen as vala e egër e detit, as edhe vendime ekstreme, por si për çudi, syrin e gënjen një dashuri e rreme. Ibrahim Abedini, poeti strugan.